ky him është përgëdoj që nuk mban ma. Kjo është një thirrje për sensibilizim drejtuar të gjitha tyre që ndjejnë se sistemi nuk i llogarit më dhe duan të ndryshojnë status quo në tyre, sepse jeta vazhdon për para në këngulje dhe në çdo metër që bën për para në ndron dhe në heq një ëndër të vjetër nga sirtari dhe në shton një përgjegjësi të re mbi supe. Ky himn është për të gjitha ata që është çar trapi duke bërë 1000 kompromise, duke dëgjuar e duke thënë shpesh fjalën po për shtet. Po i fort. Për të gjitha ata që sakrifikojnë vazhdimisht edhe nuk shpërblehen, dhe duhet përballen edhe me padrejtësit. Për të gjitha ata të cilët kërcënohen vazhdimisht vetëm e vetëm sepse nuk bëhen palë me pushtetin, nuk bëhen palë me të pangopurit, me hajdutët, kriminalët. Ky është një himn për të gjithë ata që nuk i ngushëllon më. Ajo shpreha, po jemi shumë mirë, po ja iku ky, kush do vi pas këtij, sepse koha ikën. Edhe shumë shpejt do e gjejnë veten me vitet ikura, me rinit ikura, do e gjejnë veten leq e të lodhur e nuk do t'i hymë në pun as dreqi nuk do t'i hymë pun. Është ka që thjesht që ta gënjesh veten me premtimin për një të nesër me më të mirë, por kush do mendoj për këtë të sotmen e dhjerë që dreqi ta ajtë duhet maroj edhe kjo njërës, së pari. Ky është një himn për të gjitha ta që nuk i durojnë do të ato shprejet që vinera suflaqe dhe ju thonë shpesher që unë nuk mundem të besoj se si ti mundesh ta duash që të vikë ajdu ti tjetër, ose tjetra, duhet të maroj kjo politika e 30 viteve, ty të vjen të vlurashës, o zotri, da e mëndje, që do bëjmë? Do ashtë dojmë të lejojmë që të rinë në pushtet këta që ka 22 vite që nga... Dhe atërë të gjonat e shprejen e politizuar, okej, ti e dash ke dhunën. Jam unë ai që tani ju kërkoj ju që të ndroni mendje. E ti ishni nga kafazet e kokës ato shprehet klishe të spionuara nga politikan të ngarkuar e të kalbëzuar nga pushteti, që ju kanë ngjeshur me rrobat e qelbura, hiqini, zhvisuni, nxehuni dhe revoltohuni. Dhe mos i ishni, mos i çoni të rrëgjë paqepsi ato veshët. Po digjini, ose nuk është dhunë kjo. E nuk është kjo ajo që aprish imazhin vendit, siç ju thon juve, dhe kush pa fot kë? Ata që jusojnë në përshmin dhe thonë, ky është drogaxhi, ky është rrugaxh, ky është alabak, po ky tipi që ti e shedhe me nënçmime quan huligan, ndoshta, është një njeri i cili e ka kuptuar prej kohës se diçka nën të qiell nuk shkon, ndryshe nga ju që reatoheni 3 metra për mbi qiellin që nxin mbi koka tona dhe kuptoni një muc. Një muc kuptoni, një muc kuptoni. Ky është një himn për të gjithë. Si për atë që nuk jam djen më për asgjë, por edhe për atë që nuk kënaqet me pak, sepse minimumi etik për të është i pamjaftueshëm. Unë jetën nuk e shijoj. Unë e ha, e tres, unë nuk e gjerb, unë e pi, me fund, madje ta them edhe sinqerisht ndonjëherë edhe në mënyrë të papërgjeshme, ndaj, nëse më shën ndonjë natë, me sy të çartur, me kokën lart duke parë nga yje dhe me gojë të hapur, dije se janë duke pritur me padurim për gllënkën e radhës dhe tua shpjegoj edhe më mirë, ky himn nuk është për të kënduar. Ky është për të kuptuar. Kuptojeni një herë mirë. Mund t'ju vi edhe për të qeshur, mund të duket edhe patetike ndonjëherë, por kjo është si nga ato komedite atyre mjeshtrave të komedisë, që mbyllet shfaqja dhe t'je gjen veten me një farë ndjenjë idhësie në fyt që të djeg, në shpirt të djeg. A ka zgjidhje? Po, ka zgjidhje. Thyej litharët, thyej zinxhirët. Të duhet një qëllim. Së pari në rast se t'je gjen veten se ke rënë poshtë dhe kupton që nuk jemi e njëjti, shikoj veten pasqyrë dhe shikoj mirë dhe kujtohu se dikur aty ishte një buzëqeshje. Qëllimi dhe objektivi që të duhet dhe fraza që të duhet ta fiksosh në trua është kur mos bëj kompromis me dhimbjen tënde. Lëre të shpërthej, lëre të klit, lëre të godas, fort të godas. Dhe më pas, mos harro ta lësh edhe të vdes. Të vdes edhe të shuhet. Sepse vetëm kështu do jesh i aftë që të ndërrosh sërish. Sepse ky është himni i lirisë dhe ka vetëm një rregull. S'ka pakt me djallin.